ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Vëllezër nderuar, kësaj dynjaja po I vjen fundi. Dynjaja me gjithë bukuritë e saj po largohet dhe ahireti po afrohet. Shumë prej shenjave të ardhjes së ahiretit kanë ndodhur dhe kanë dalë. Dhe një pjesë prej tyre pritet të vinë. Ardhja e tyre është paralajmërim që njerëzit përgatiten. Siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal, shpejtoni për të bërë punë mira. Bëni punë mira sa më shpejt përpara se të vijë Dejjali, para se të dalë kafsha, e cila do t'i shënojë njerëzit me iman ose me kufër, edhe shenjat të tjera. Shpejtoni për të kryer punë të mira, para se të jetë vonë, para se të dalë dielli nga perëndimi dhe mos I pranohet më asnjë utopia. Këto janë disa shenja të mëdha të cilat do vinë. Ka dhe shenja të tjera të vogla të cilat do vinë gjithashtu dhe nuk kanë ardhur akoma. Ne tregom në hutbën e kaluar që një prej shenjave të Kijametit që nuk ka ardhur akoma është dalja e Mehdit, radhiyallahu anhu, për cilin ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe treguam që ai do zhvilloj disa betejë për të cilave ai do dalë fitimtar dhe do vendosë Islami peshën e tij të rëndë në tokë. Dhe një prej betejave do t'i përshkruan profeti sallallahu alaihi wasallam në disa hadithe, të cilën ne tregom shkurtimisht në hutbën e kaluar. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, tregon për ardhjen e Dejjalit, I cili është shenjë që vjen mbas kësaj ngjarje. Thot nuk ka për të dalë Dejjali, do derisa romakët të shkojnë në Amaq ose në Dabiq. Në një transmetim thuhet që ata do kenë 80 flamuj në çdo flamur, por çdo flamur do jenë 12.000 ushtarë. Domethënë numri I ushtarëve do jetë 960.000 veta, I ushtarëve romak. Do shkojnë në Amaq ose në Dabiq. Janë dy vende afër Halebit. Edhe do grumbullohen muslimanët për të luftuar romakët. Sikurse ata janë grumbulluar për të luftuar muslimanët. Gjithashtu do dalë një ushtri nga Medina, të cilët janë njerëzit më të mirë në tokë atë ditë. Derisa kur të rreshtohen, do thonë romakët, na lini ne që të marrim ata, domethënë që janë për jush, të cilët na kanë vrarë dhe na kanë luftuar. U thonë muslimanët, jo pasha Allahun, nuk u lem juve që të bëni gjë me vëllezërit tanë, edhe atëherë I luftojnë. Edhe në këtë luftë do ndodhë një përplasje shumë e madhe mes dy ushtrive. Atëherë muslimanët do vendosin një lloj kushti për vdekje. Kusht për vdekje do ka pas për qëllim, sa kuptohet nga hadithi që profeti sallallahu alajhi wasallam ka pas për qëllim këtu, që do dalë një grup muslimanësh të cilët do japin besën Allahut, që thotë ose të kthehemi fitimtar ose të vdesim, mos kthehemi mbrapsht pa marr fitoren ose vdekjen. Edhe del një grup muslimanësh me këtë lloj bese të tillë dhe nisen o të vdesin o të kthehen fitimtar.
derisa luftojnë deri në darkë. Vdes kush vdes dhe kthehet kush kthehet. Dhe mbasi kthehen, ditën e dytë thotë luftojnë përsëri thotë derisa i ndalon nata. Edhe kthehen këta dhe këta thotë pa fituar asnjëri prej tyre. Edhe ky grup zhduket, grupi i parë që kishte dhënë besën. Më pas thotë japin besën përsëri muslimanët që ose të vdesin ose të kthehen fitimtar. Edhe luftojnë derisa i ndalon nata. Pastaj thotë kthehen këta dhe këta pa fituar asnjëra palë. Edhe zhduket ky grup i cili dha besën gjithashtu për të vdekur, ose vdesin ose një pjesë e tyre kthehen. Më pas thotë dal një grup që japin besën për luftuar deri në vdekje ose të fitojnë. Edhe luftojnë derisa ngryset, edhe kthehen përsëri kjo është herë e tretë. Pastaj thotë ditën e katërt ngrihen pjesa tjetër e muslimanëve. Ngrihen muslimanët për të ndihmuar ata që luftonin. Edhe këtu thotë munden dhe e mbathin vrapet 1/3 e muslimanëve në këtë betejë. Këtyre Allahu i mëdhëruar nuk u pranon topën kurrë. 1/3 vriten dhe këta janë dëshmorët më të mirë tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe 1/3 janë ato të cilët do jenë fitimtarët, këtyre nuk u bën dëm asnjë lloj fitneje që do ekzistojnë në faqen e dhëut. Më pas Allahu i mëdhëruar e vendos humbjen mbi romakët. Edhe vriten prej tyre shumë, numër shumë i madh. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, ai sa nuk është parë ndonjëherë vrasje e tillë, një numër aq madh si në këtë luftë. Ai sa thot profeti sallallahu alajhi wasallam, ai sa kalon dhe zogu sipër tyre, edhe nuk i kalon ata derisa bie i ngordhur. Aty thot numërohen, ndodh një vrasje e madhe, numërohen mbas luftës fëmijët e një gjyshi ose një që janë familje e përbashkët, nga 100 veta ka ngelur prej tyre vetëm 1. Pas kësaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam, e mbas gjithë kësaj vdekje dhe vrasje e madhe që ndodh thot, a mundet që njeriu të gëzohet me atë plaçk lufte që mund të ketë fituar, ose mund të gëzohet me një trashëgimi që mund ndahet kur ka vdekur kaq shumë? Edhe atëherë thot shkojnë muslimanët që fitojnë në Konstantinopol. Edhe e çlirojnë atë. Në një transmetim thot profeti sallallahu alajhi wasallam, a keni dëgjuar për një qytet njëra anë të cilit është nga toka dhe ana tjetër është nga deti? I thanë po, i dërguari i Allahut. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, nuk ka për të bërë Kiameti derisa atë ta sulmojnë 70.000 nga Beni Ishaqët. Domethënë këta që do të shkojnë për ta shkuar Konstantinopol nuk janë arab. Janë Beni Ishaq, se arabët janë Benu Ismail. Dhe kur të shkojnë atje nuk kanë për të luftuar me armë, edhe as kanë për të gjuajtur me shtiza, por do thonë la ilaha illallah Allahu akbar dhe do bjerë njëra anë e mureve të qytetit, anë e detit. Më pas do thonë për herën e dytë la ilaha illallah Allahu akbar dhe do bjerë anë tjetër. Më pas do thonë për herën e tretë la ilaha illallah Allahu akbar e do të lirohet dhe do hyjnë dhe do fitojnë. Ndërkohë që ata janë duke ndar plaçkën e luftës, i kanë varur, thot në hadith, shpatat e tyre në pemët e ullirit. Thot thret shejtani dhe thot Dejjali ka shkuar tek familjet tuaja. Atëherë ata i hedhin ato që kanë në duart e tyre dhe dalin. Por kjo që thot shejtani është e kot, nuk është e vërtetë. Më pas dërgojnë 10 kalorës. Po ti dëgjosh me vëmendje hadithet, flet për shpata, për kalorës, domthonë çuditë të njeriu, domthonë në këtë kohë që jetojmë ne. Ne nuk e dimë se kur do ndodh kjo lloj ngjarjeje. Dhe ne besojmë që ajo që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam është më së vërtetë. Edhe ajo që kuptohet nga hadithet është në këtë kohë njerëzit do kthehen tek lufta tradicionale që ka qenë dikur me armët e thjeshta. Kjo është ajo që kuptohet nga hadithet. Do dërgojnë 10 kalorës sot, që janë para roja, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, unë i di emrat e tyre, emrat e baballarëve të tyre, edhe ngjyrat e kuajve të tyre, ata janë kalorësit më të mirë në faqen e dheut. Edhe kur të vijnë ata në Sham, këta kalorësit, atëherë do dalë Dejjali. Kjo është një ngjarje për të cilën ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam, e cila ka për të ndodhur përpara se të vinë shenjat e mëdha të Kiametit. Gjithashtu tregon një transmetim që disa sahabe kanë dëgjuar profetin sallallahu alajhi wasallam se ka thënë gjithashtu nuk ka për të bërë Kiameti dhe nuk ka për të dalë Dejjali derisa të shirohet Konstantinopoja dhe mbas saj Roma. Kështu do të hadith. Këto janë shenjat e Kiametit të cilët nuk kanë ardhur
edhe muslimanët presin që të vinë, dhe kjo është premtim për Allahu subhanahu wa taala, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allahu i madhuar nuk e thyen premtimin e tij. Ajo do vi. Mbas këtyre shenjave priten që të vinë ato që quhen shenjat e mëdha të Kijametit. Edhe shenjat e mëdha të Kijametit nuk është se kanë ndonjë emërtim, domethënë të veçantë pse quhen shenjë mëdha, përveç faktit që ato janë ngjarje të cilat kur të vinë ato ka për të ndodhur ndryshime të mëdha në tokë edhe në qiell. Dhe gjithashtu me ardhjen e tyre Kiameti është shumë afër, siç do ta tregojmë. Prandaj edhe dietarët i kanë quajtur të shenjat të mëdha. Gjithashtu ardhja e tyre janë të njëpasnjëshme, njëra pas tjetrës shumë afër. Faktikisht nuk ka asnjë argument fetar, me sa di, edhe me sa kam lexuar, i cili tregon rradhitjen e rregullt të plotë të shenjave të mëdha të Kiametit se si do vinë ato sipas radhës. Nuk dim të keni argument të qartë për këtë gjë. Por argumentet kanë treguar një lloj rradhitje ose disa lloj rradhitjesh të përngjashme që na tregojnë me përafërsi se si do jenë disa shenja të rradhitura, në çfarë forme do jenë. Tregohet në hadithin e Muslimit që transmeton Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari radhiyallahu anhu, thotë: doli një profeti sallallahu alaihi wasallam tek ne, ndërkohë që ne po flisim me njëri tjetrin, dhe tha: "Për çfarë po flisni?" I tham: "Po flasim për Kiametin." Tha profeti sallallahu alaihi wasallam: "Nuk ka për të bërë Kiameti derisa të shikoni 10 argumente ose 10 shenja." Dhe prandaj kanë thënë dietarët këto shenjat e mëdha, sepse këto i ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vetëm, të veçanta, të çuditshme për njerëzimin dhe për mbar universin. Edhe tregoi profeti sallallahu alaihi wasallam se për këtyre shenjave është që do vi një tym nga qielli, të cilën ka përmendur Allahu në Kur'an, dhe do vi shpjegimi i tij më i detajuar. Është dalje e Dejjalit, gënjeshtarit i cili pretendon se është Zot, do vi sërimi i tij inshallah. Është dalje e kafshës, e cila i ndan njerëz në besimtarë dhe në qafira sipas asaj që meritojnë tek Allahu i madhëruar. Është lindja e diellit nga perëndimi, edhe do vi sërimi i tyre inshallah me lenin Allahut. Zbritja e Isa alayhis salam, kështu thuhet në hadith, me këtë lloj radhitje thuhet në hadith. Zbritja e Isa alayhis salam, dalja e Yexhuj Maxhuxhëve dhe 3 fundosje, do në 3 shenja, një fundosje në lindje, një fundosje në perëndim dhe një fundosje nga diçka në arabik, do një fundosje tokës gjigande. Dhe shenja e fundit është që do dalë një zjarr nga Jemeni, i cili do t'i grumbullojë njerëzit në tokën ku aty mbi ta do bëhet Kiameti, domethënë tokën e Shamit, dhe mbi aty do bëhet Kiameti mbi ta. Kështu në këtë lloj radhitje tregohen këto shenja në hadithin e Muslimit. Gjithashtu Imam Muslimi po i ka transmetuar një hadith tjetër ku janë treguar këto shenja të Kiametit me një radhitje tjetër, përveç kësaj. Kjo tregon që kjo radhitje që është përmendur në hadith nuk ka ndonjë domethënie të veçantë. Përdesa transmetues kanë përmendur në forma të ndryshme radhitjen, kjo tregon që nuk dihet se kush është më saktë dhe kush më përpara tjetrës. Por ata thjesht i kanë përmendur ato siç mundi kanë mbajtur mend, edhe nuk dihet në të vërtetë se kush është përpara tjetrës. Por ne kemi mundësi që të bëjmë një radhitje të përafërt me disa shenja. Prandaj dihet domosdoshmë në formë të qartë që Dejjali, Allahu na ruaj nga sherrri i tij, ka për të ardhur përpara daljes së Isës alayhis salam dhe përpara Yexhuj Maxhuxhëve. Si tregon në për hadithe, do të dalë Dejjali ka për dalë në kohën e Mehdit radhiyallahu anhu. Në kohën e tij dhe Dejjali ka për të luftuar Mehdin, dhe Mehdi ka për të luftuar Dejjalin gjithashtu. Në kohën e tij do dali Dejjali. Mbas tij do vi Isa alayhis salam, këto janë shenjë njohura që dihet radhitjet e tyre në çdo forme. Mbas ardhjes së Isës alayhis salam, ai do e vrasë Dejjalin. Më pas tregohet në hadith që mbasi besimtarët ta vrasin Dejjalin dhe të fitojnë, atëherë do dërgojë Allahu Yexhuj Maxhuxhë, do dalin ata atëherë. Që dalë e tyre që ka vonuar. Edhe gjithashtu tregohet në hadith që dhe në kohën e Yexhuj Maxhuxhëve njerëzit do shkojnë të bëjnë haxh dhe umre. Kjo tregon që jeta vazhdon. Edhe pse ka peripecia, ka rreziqe, vrasje më radh, jeta përsëri vazhdon për njerëzit. Këto janë disa shenja të cilat janë radhitur nëpër hadithe në formë të qartë, siç po i përmendim.
Ndërsa kush është shenja e parë e cila do vijë, kjo është treguar domethënë në dy hadithe të cilat tregojnë dy shenja të ndryshme, edhe të dy janë cilësuar që janë shenjat e para. Transmeton Abdullah ibn Umar, thotë kam dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam se ka thënë: shenja e parë që do dalë është lindja e diellit nga perëndimi, edhe dalja e kafshës tek njerëzit para dite. Ka për dalë para njerëzit tek njerëzit para dite. Thotë dhe cila do për këtyre të dyjeve të jetë e para, tjetra e shoqëron atë më njëherë. Domethënë Abdullah ibn Umari tregon nga profeti sallallahu alajhi wasallam se ka treguar domthonjë që shenja e parë që do dalë është lindja e diellit nga perëndimi dhe dalja e kafshës e cila i vulos njerëzit në ball ose në hund dhe u thot besimtar ose kafir. Edhe thot cila do të dalë përpara, tjetra është më njëherë pasaj ose bashkë me të. Këtë hadith transmeton Imam Muslimi. Gjithashtu tregon Abu Zur'a, thot qëndruan dhe ulën një herë tek Marwan ibn al-Hakam në Medinë tre persona nga muslimanët dhe dëgjuan atë duke treguar duke thënë. Po tregonte shenjat e Kijametit dhe tha që shenja e parë që ka për dalë është ardhja e Dejjalit. Kështu thuhet hadith transmeton gjithashtu Imam Muslimi, hadithi më së saktë. Pra në dietar kanë treguar, ndërta Ibn Hajar al-Asqalani ka bërë një lloj bashkimi me këto dy haditheve në mënyrë të bukur, të mirë, të pranueshme, thotë, duke shikuar argumentet, ne mund të gjykojmë që dalja e Dejjalit është shenja e parë prej shenjave të mëdha, të cilat tregojnë, domthonë hyn tek shenjat e mëdha, të cilat tregojnë për një ndryshim total në faqen e tokës. Që tregojnë për një ndryshim total në faqen e tokës. Ndërsa lindja e diellit nga perëndimi është shenja e parë, e cila tregon për një ndryshim madhështor në gjendjen e gjithë universit. Edhe fundi i saj pastaj do jetë me kryerjen e Kijametit. Allahu na ruaj nga sherri i Kijametit. Dhe pastaj thotë Ibn Hajar al-Asqalani, nuk është çudi thotë që dhe kafshat të dalën në të njëjtën ditë në të cilën dielli të lind nga perëndimi. Nuk është çudi thotë. Dhe arsyeja është sepse kur lind dielli nga perëndimi, kuptimi i saj është që porta e tokës për njerëzit është mbyllur. Nuk ka më tokë për ta. Do vi serim mbrapa. Gjithashtu dalja e kafshës është, domethënë, urësia e saj që del dhe i shënon njerëz mosbesimtar ose besimtar për ta plotësuar edhe për të siguruar mbylljen e portës për njerëz. Nuk plotësohen, nuk ka mbasaj më ndryshim përveç kësaj prandaj dhe vulosen besimtarë ose mosbesimtarë si të jenë. Kjo është pjesë e akides së muslimanëve, të cilën duhet ta besojmë ne si musliman. Këto janë treguar në hadithe të sakta, edhe ato do vinë atëherë kur do Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu një prej dukurive që ndodh është që këto shenja kur të dalin ato kanë për të ardhur njëra pas tjetrës shumë shpejt. Nuk ka më vonesë në to siç bëhet fjalë për shenjën e Kijametit kur themi që nga koha e Profetit sallallahu alajhi wasallam deri më ka dalë shenja e Kijametit që tregojnë që Kiameti është afër. Këto kur dalin do jenë njëra pas tjetrës, transmeton Abu Huraira në hadithin që ka treguar Imam Taberani në librat e tij nga Profeti sallallahu alajhi wasallam se ka thënë, dalja e shenjave të Kiametit më shenjë të mëdha do jenë njëra pas tjetrës ashtu siç bien ruazat nga gjerdani. Nëse ke një gjerdan dhe ti e pret telin e tij, kur të bien ruazat, ashtu në lloj forme kanë bërtar dhe shenjat e mëdha të Kiametit. Kjo është, domethënë që tregon në hadith që ata janë shumë afër një tjetrit, po dolin njëra prej tyre. Gjithashtu tregon në hadithin e Imam Ahmedit se Isa alayhis salam tregon profeti sallallahu alajhi wasallam se Isa alayhis salam thotë, u thot besimtarëve atëherë, thot Allahu i madhëruar më ka treguar mua, thot se kur të ndodhin këto, kur ndodhin të shenjat e mëdha që dalë Dejjalit, ardha ime dhe Yexhuj Maxhuj dhe me radhë, këto që janë njohurat, thot atëherë Kiameti për njerëzit është si gruaja shtatzan e cila ka plotësuar 9 muaj. Kiameti për njerëzit atëherë është si gruaja shtatzan e cila i ka plotësuar 9 muaj. Edhe familja e saj pret në çdo moment të ditës apo të natës që ajo të lind. Kështu është Kiameti për njerëzit në atë kohë. Këto janë ato që tregohen në lidhje me parathënien dhe hyrjen për shenjat e mëdha të Kiametit. Edhe detajet e tyre do vinë në hutbet të ardhshme,
sepse në tokë ka domethënë ka goxha detaje dhe ato janë shumë të rëndësishme, ato janë pjesa e akidës së muslimanëve, të cilën ata duhet ta besojnë, që të plotësojnë besimin e tyre në ditën e gjykimit, sepse besimi në ditën e gjykimit është një prej shtyllave të imanit, nuk plotësohet besimi i njeriu po qëse nuk e beson ditën e gjykimit, e ndërto hyn edhe besimi në këto shenja, nusë Allahu në madhuar të na ruaj nga sherrri i asaj që vjen. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kur themi që shenjat e mëdha të Kijametit do vinë njëra pas tjetrës, kjo nuk do thotë që nuk do ketë më shenja të tjera të vogla. Përkundazi, mbas këtyre shenjave të mëdha do ndodhin dhe shenja të tjera të cilat nuk cilësohen si shenja të mëdha, por janë shenja të Kijametit dhe ato mund të vinë gjatë kohës kur të jenë shenja të mëdha ose mbas tyre. Edhe një prej këtyre shenjave ne kemi treguar në hutbet të kaluara është prishja e Qabës dhe kemi folur për ta. Gjithashtu një prej shenjave është që do dalë një erë që përshkruhet domethënë në hadithe të sakta, do vi një erë e mirë thotë, e cila do t'i marrë shpirtin besimtarëve dhe kjo do jetë shumë afër Kijametit. Në atë kohë kur Allahu subhanahu wa taala ka caktuar që në tokë do ngelen vetëm ata njerëz të cilët nuk thon Allah, nuk do përmendin emrin Allah fare në faqen e dheut, që mbi ta të bëhet Kiameti. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, krijesat më të këqija tek Allahu i madhëruar janë ata që adhurojnë varret, janë dhe ata të cilët i kap Kiameti gjallë. Prandaj një prej mirësive të Allahut dhe mëshirë e tij është që Allahu i madhëruar dërgon një herë një fllad të mirë i cili u merr shpirtrat besimtarëve, edhe ata nuk e përjetojnë tmerrin e Kiametit, por vdesin përpara edhe takojnë Allahun besimtar. Transmetohet në hadithin e Nawas ibn Sam'anit, është një hadith i gjatë që flet për historinë e Dejxhalit, ngjarjen e Dejxhalit dhe Isa alayhis salam dhe Yexhuj Maxhuj, pastaj thot në të thuar ndër tjera, më pas dërgon Allahu i madhëruar një erë, dhe kjo erë do jetë mbasi të vdesë Isa alayhis salam. Mbasi Isa të jetojnë në tokë për disa vite, atëherë dërgon Allahu i madhëruar mbas vdekjes së tij, një farkohë, Allahu alem sa do jetë ajo, dërgon një erë e cila u merr shpirtin besimtarëve, thotë dërgon Allahu një erë të mirë, e cila u hyn besimtarëve në sjetullat e tyre dhe u merr shpirtin çdo besimtari dhe çdo muslimani, un besimtar të mirë dhe musliman edhe pse është gjunafçar por është musliman. Përdesë musliman dhe marr shpirtin aty që nuk ka për ta përjetuar Kiametin gjallë. Edhe do ngelen njerëzit më të këqij, të cilët do bëjnë me njëri tjetrin imoralitet si gomerët. Kështu thuhet në hadith. Dhe mbi ta do kryhet Kiameti. Edhe mbi ta do bjerë sherrri i Kiametit. Gjithashtu transmeton Muslimi nga Abdullah ibn Amr se profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar ndër të tjerë thotë do dalë Dejxhali. Më pas dërgon Allahu Isën birin e Meriemës alayhis salam, alayhis salatu wassalam, thotë dhe ai është njësoj ose është ngjashëm me Urwa ibn Mas'udin, ka qenë një prej shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe do shkojë do ta ndjekim mbrapa Isa alayhis salam Dejxhalin derisa ta vrasë atë. Edhe atë do qëndrojnë njerëzit 7 vjet. Për këto 7 vjet nuk do ketë armiqësi ndërmjet askujt dhe të tjerëve. Nuk do ketë armiqësi me njerëzve fare. Më pas dërgon Allahu i madhuar një herë të ftohtë nga ana e Shamit. Dërgon një herë të ftohtë nga ana e Shamit. Dhe kjo herë nuk le askënd prej besimtarëve të cilët kanë një thërmi imani dhe hajri në zemrat e tyre pa ja marr shpirtin, derisa thotë mbase mund një besimtar të hyjë dhe në një shpellë brenda në mal, i shkon erë atje ku të jetë dhe ja merr shpirtin. Kjo tregon që ky është fundi. Mbas asaj nuk ngelet vetëm se të bëhet Kiameti me njerëz të këqij. Allahu na ruaj imanin. Gjithashtu ai që kuptohet për kësaj gjëje është një lloj dobie që ka lidhje me jetën tonë përgjithësi. Po shikosh Allahu i madhuar këtu në këtë hadith tregohet që Allahu do t'u marrë shpirtin besimtarëve, do t'i lejë qafirët gjallë. Kjo tregon që vdekja nuk është sherr për besimtarin. Se shumë shpesh gjën edhe njerëz të cilët nuk kanë dije ose thotë pse Allahu i madhuar merr shpirtin tyre të mirëve dhe nuk ka merr të këqijve. Sepse këta njerëz që thonë të kanë nuk arrin të kuptojnë dot
që Allahu i Madhëruar i le të qijnë në dynja që ta shtojnë zullumin dhe pastaj të dënojë ata, edhe të marrin atë që meritojnë tek Allahu të plot. Mirë, po personi kur nuk beson që ka ditë llogarie, i ngatron llogaritë edhe i dalin llogarit mbrapsh, edhe fillon mendon keq për Allahun subhanuhu teala dhe mendon se Allahu i Madhëruar i le të qijnë të bëjnë çfarë duan, kurse të mirët i vret ose u merr shpirtin. Gjithë kjo vjen nga ignoranca e tyre. Sepse Allahu i Madhëruar si në këtë rast u merr shpirtin e tyre si mëshirë për ta, që ata mos përjetojnë të merren në Kijametit, por të tmerrta përjetojnë ata që njerëzit më të këqij. Në një hadith thuhet që ka transmeton e Buhariu, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, Allahu i Madhëruar do dërgojë një erë nga Yemeni, e cila është më e butë se sa mëndafshi. Nuk le asnjë prej besimtarëve që ka sado pak thërmije imanin në zemër pa e marrë shpirtin. Transmeton gjithashtu Muslimi, hadithi është më së saktë. Në hadithin e parë thuhet nga Shami, kurse tu thuhet nga Yemeni, dy hadithe të sakta. Ka thënë dietarët kjo ka dy mundësi. E para mundësi është që këto të jenë dy era të ndryshme, njëra del nga Shami, tjetra del nga Yemeni, ose mundësia e dytë është që origjina ta ketë nga një prej këtyre dy vende, pastaj përhapen ato dy vende në vende të tjera. Kështu që kur thotë në hadith që është nga Shami nga Yemeni, kjo nuk është kontradiktore, por ka mundësi të jenë dy era të ndryshme që kanë burime nga dy vende të ndryshme dhe shkojnë për tek besimtarët dhe u marrin shpirtin e tyre që të ngelen tokë ata që thonë nuk thon Allah. Gjithashtu është përmendur një hadith se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë do ngelet një grup nga ummeti im, do luftojnë në të vërtetën, do jenë fitimtarë deri ditën e gjykimit. Në një transmetim thuhet, do luftojnë, do jenë fitimtarë derisa të vijë urdhri i Allahut dhe ata janë në këtë gjendje. Në një kohë që ne treguam këtu që era do marrë shpirtin besimtarëve, kurse këtu në hadith thuhet deri ditën e gjykimit ose derisa të vijë urdhri i Allahut. Kan thënë dietarët, kuptimi i saj është deri ditën e gjykimit, domthonë deri përpara se të vijë kjo erë. Edhe thotë kur vi urdhri i Allahut, do luftojnë derisa të vijë urdhri i Allahut, domthonë derisa të vijë kjo erë e cila u merr shpirtin besimtarëve. Edhe në këtë kohë me të vërtetë Kiameti është shumë afër për njerëzit. Këto janë disa shpjegime të nevojshme në lidhje me shenjat, edhe në hutbet e ardhshme do vi shpjegime i zgjeruar në lidhje me shenjat e Kiametit, të cilat janë pjesë e akidës së muslimanëve, edhe ato do ndodhin. Ne kemi parë për këtyre shenjave shumë, të cilat kanë vërtetuar edhe kanë treguar qartë vërtetësinë e asaj që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, edhe pse kanë kaluar tashmë mbi 1400 vjet. Edhe nëse ne do jetojmë ose brezat pas nesh kanë për të shikuar ato gjëra që i ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam, nëse nuk na jepet mundësi të shikojmë, do të shikojmë të tjerët ato, edhe nëse jo pasardhësit tan, pasardhësit e tyre ose ata që do Allahu, e dijej se kur do ndodh, lut Allahun e madhëruar që të na ruaj nga sherrri i ditës Kiametit. Lut Allahun e madhëruar të na mbyll të jetë me punë mira. Kush vdes për të është bërë Kiameti, këto tregojnë që besimtari ti besoj këto shenja, se kjo është pjesa e akidës tonë, edhe këto tregojnë që besimtari përgatitet që edhe po i erdhi vdekja para saj, për të në të vërtetë është bërë Kiameti, edhe ishte përgatitur për të takuar Allahun subhanuhu wa taala. Lut Allahun e madhëruar na dhuroj sinqeritet në çdo punë.